Shikues të nderuar, mirëmbrëma me emisionin e drejt për drejtë debativ argument këtu në TVM2 dhe TVM2 Sat. Macedonia pas zgjedhore është shëndruar në një vend me shumë të panjohura, derisa pritnim që pas 11 dhjetorit në mënyrë reale të filloj zgjidhja e krizës së thellë politike, rezultatet e ngushta që arritën partitë politike në zgjedhje nuk janë edhe aq optimisme. Asnjë parti nuk ka komoditetin për të formuar shumicën parlamentare, sepse sipas të gjitha kombinatorikave, numri më i lartë i mundshëm që është të formohet mes 69 dhe 70 deputet, por edhe që kjo të arrihet, ka shumë pengesa objektive. Roli i partive politike shqiptare për formimin e qeverisë së re është vlerësuar si tetë vendimtare. A mund të pritet një koalicion pas zgjedhor midis partive politike shqiptare? A ka negociata dhe si duhen ato të zhvillohen midis partive politike shqiptare për formimin e qeverisë së re në Republikën e Macedonisë? Sa janë gjasat që në mungesë të qeverisë politike në Macedoni të funksionoj qeveri teknike apo eksperteve? Të gjitha këto dilema do t'i shtjelloj me panelistët e mi dhe tuaj tëftuar në argument. Profesorin universitar, Mersi Maksuti, analistin politik, Ismet Ramadani, dhe po ashtu profesorin universitar, Bashkim Selmani. Mysafir të nderuar, mirë se erdhët në argument. Mirë se gjithë. Para pak qanstesh, gjykata administrative ka pranuar një kërkes, një ankinim të lidhje social-demokratit që ka të bëj me vendvotimin 20-11 në komunën e Tearcës, më konkretisht në njësin numër 6. Mysafir të nderuar, sa mund ky vendim i gjykatës administrative të ndikoj në që tensionimin e situatës së përgjithshme që u krijua pas zgjedhjeve të 11 dhjetorit? Unoni profesor, fjallën ju e kemi. Shifni tash, kjo situata më e re sa po krijuar sot me vendimin e gjykatës administrative, por që në një situatë re, në moment të ri politit, me vetë faktin se tashmë do të përsëriten zgjedhjet, do të ripërsëriten zgjedhjet në Tearcë, edhe duke u nisur nga ajo se numri i votuesve që kanë votuar, po duket se do të ndryshojnë mandatet e deputetëve të cilat kanë reflektuar te partitë politike deri në sot, dhe pamendshme kjo do të ketë drejt për drejt tani ndikim edhe do të reflektohet në krijimin e qeverisë nesërën që pritet të përcaktohet mandatari nga presidenti i shtetit, pra të përcaktuar me kushtetutën e Maqedonisë. Prandaj po themi Maqedonia me këtë vendim sot që ka marrë gjykata administrative, unë do ta vlerësoj tejet pozitivisht, madje do të jap një kompliment gjykatës administrative me vetë faktin se tashmë ne kemi humbur besimin institucionet e këtij vendi, më pikërisht më shumë ti te gjykatat, sepse gjykatat kanë qenë të goditura në mënyrë më fatale nga pushteti, nga politika, nga ekzekutivi i këtij vendi, dhe kjo prandaj po paraqet një shpresë në kthimin e drejtësisë, në kthimin e besimit të institucioneve, dhe pandyshme kjo vjen në një moment tetë politik, tetë rëndësishëm, që mendoj se do tjetë në funksion të stabilitetit politik dhe më sakt në funksion të vënjes e drejtësisë, se fundit, kushdo që fiton, letë fitoj drejtësia, letë fitoj ai që i ka marrë votat dhe letë abon qeverin, ai që i ka marrë realisht, letë fitoj legitimiteti i pushtetit, do me thonë atë të cilin vërte ka zhjetë popullit, qytetarët ati, letë i përfaqësojnë ato në organet përfaqësuese, nesër, në parlament dhe në qeverin e këti vendi. Prandaj, ne do bëjmë debatë dhe mbrenda emisionit. Kjo është vlerësimi më pozitiv për vendimin që është marrë. Po ashtu një nga vendimet e marra të gjykatës administrative ka të bëjë dhe me pranimin e ankesës së VMRO DPMNE-s për mos të votuar në njësin zgjedhore në po ashtu në njësin 6, më konkretisht në Gostivar, ku u bë edhe famshme dhe votuesja zonja Fatime, të cilës ju është mohuar e drejta e votimit. A do thotë kjo se gjykata po punon pa presione politike? Është fakt që realisht ne pak kemi besime se gjykatat në Maqedoni në të kaluarën dhe veprimet e sotme që duhet të analizohen. Nëse do ndalemi në rolin dhe funksionin e gjykatës administrative, gjykata administrative nuk jep vendimet e prera, por jep vetëm ato momente ku është shkel ligji dhe ku ka shkel. Dhe në rast se është konstatuar se ka shkel, atëra jep udhëzime komisionit qendror se si të vazhdojmë tutje. Dhe këtë rast tash në varet edhe Komisioni Qendror Zgjedhor, se qëfar qëndrimesh do të mbaj, bas udhëzimeve që ka bërë gjykata administrative,
dhe vetëm atëherë do të jetë ajo mundësia që rase eventualisht do të ketë rivotime, kjo nuk kupton që do të ketë edhe ndryshime në çështjen e mandateve, por nuk do të jetë edhe atë niveli i cili presin, domethënë, partitë politike maqedonase, për arsye se tani mund të ketë edhe ndryshim tjetër për sa i përket edhe banorëve që jetojnë jashtë Republikës së Maqedonisë, tani janë më të pranishëm, po ashtu edhe mënyra e daljes do të jetë më e madhe, po ashtu edhe votimet do të jenë, besoj që duhet të dalin të rregullta, vetëm që të plotësohet edhe ky kriteri fundi që ka pas lëshime, por nëse ndalemi të analizojmë gjendjen faktike të zgjedhjeve dhe po ashtu, siç e shihni tash me qëndrimet agresive që mban posaçërisht VMRO-ja, unë nuk kam shpresa se ajo do të gjej atë momentin në cilën të pranon zgjedhjet si të këtilla dhe do të ketë një tolerancë këtill. Po ashtu, përsa i përket LSDM-s, fatmirësisht duhet të them që në një situatë ajo shpre më tolerante ndaj disa qëndrimeve të qytetarëve shqiptar, dhe mund të ketë edhe një ndryshim akoma më të madh përsa i përket përkrahjes së LSDM-s. Zoti Ismet, në vendvotimin numër 2011 në komunën e Tearcës, ku ka gjithsej 714 votues, nëse bëhet eventualisht rivotimi me 25 dhjetor, mund të ketë edhe ndryshim në mandatin e midis dy partive politike Maqedonas, midis VMRO dhe PMN-s dhe LSDM-s. Është pak fakti për të arbitur se nuk kemi deri në këto momente asnjë reagim të asnjë subjekti politik Maqedonas. Cili është vlerësimi juaj, mendimi juaj, po pranohen krye këput, pa kur një farë ankimimi vendimet e gjykatës administrative? Se po ashtu edhe me ligja ato nuk komenton, po janë përfundimtare. Po është një vendim të cilin personalisht nuk e kam pritur, se kjo gjykatë pra do të miratoj ankesën e LSDM-s, por është shumë indikative se edhe në gjykatën për cilën është menduar dhe janë dhënë vlerësime se është një nga gjykatat më të kapura pra nga partia e VMRO dhe PMN-s, sepse atje ka dhe familjar të funksionarëve të lartë të VMRO dhe PMN-s, ka edhe ish deputet. Mirë po, me gjithatë u gjet një trup gjykatësish atje që të cilët solën një vendim aq të guximshëm, sigurisht se kanë pas argumentet e tyre, por pas krejt këti presioni që ndodhi dhe paralajmërimeve të cilat i shprehu dhe vetë kryetari Gruevski i VMRO dhe PMN-s, në më thonë, po ndodh një, ka filluar ndryshimi në me një fjalë, pra. Në më thonë, po kthehet guximi të ata gjykatës kuptohet, të cilet ndoshta nën presion e frikë kanë vepruar atje, dhe kanë ndikuar sigurisht dhe akt pa ditë, cilat janë ngritur për 5 gjykatës në gjykatën administrative, nga prokuroria speciale, dhe tani sigurisht aty tash kanë fillu të vetëdijsohen, ose nga frika se mund të jenë pra lënd më tutje edhe për ata, ose definitivisht pra të dëshmojnë se në gjykata ka gjykatës të cilët e kryjnë punën me nderë. Dhe ajo që ishte pyetja juaj direkte, këtu tash do të ndodhë, si pas me një e mirë se dy partytë Maqedonase, si pas gjitha informacioneve që vinë nga i vend votim, nga struktura e zgjedhësve ose votuësve, mund të ndodhë që të dy partitë të kenë nga 50 mandate, dhe në këtë rast me njëherë kalonë në përparësi LSDM-ja e Zoran Zaevit, po e theksoj LSDM-ja e Zoran Zaevit, sepse kam nevoj që opinioni shqiptar të bëj këtë distincion dhe të kuptoj se bëhet fjalë për një qasje krejtëre pra të Zoran Zaevit dhe LSDM-së të ti, dhe jam i bindur se
votuesit shqiptar në Tearc, në këtë vend votim, shumica absolute do të përcaktohen për këtë opcion, dhe do vim në atë që është në rëndësi, paralajmërimet, se partitë shqiptare, pra definitivisht, po thuaj se është vendimi prerit gjitha partive, pas krejta saj që ndodhi me Nikola Gruevskin dhe klikës e ti, protestat, presionet në institucionet shtetit që u bënë kone fundit, shqiptarët dal nga dal fillun të marin anën e vetë. Dhe po dijet e ka kuptuar edhe Gruevski se ka po anon pra subjekti shqiptar, dhe kretë kjo në një mënyrë pa do të jep kaje më tutje. E kuptohet tash se si do të reagoj, ju thatë, ende s'ka kur fa reagimi, nuk e dija do e mbaj fjallën Gruevski, thot se nuk do të marrë pjesë në rivotim, ashtu ishte një deklarat e ti. Po në pamfletin që u publikohet ditën e shtunë. Po a i mund t'i përdor forma tjera, mund përdor për shembul bojkotin, në që se i ka atje votus të dëgjushëm, si që i ka nën kontrol, mund t'ju dirigjon nga lartë që t'bojkotojnë, por si do që t'jetë, është shumë interesant tani si do të veproj vëmëro dhe pëmëneja në kuptimin e asaj që është tensionim, trazir e kështu më rrë. Kjo zdomen se do tjetë interesant se dhe ne për herë të parë do të përbalemi me një situatë të tilë që nëse supozojmë të dy partit Macedona se kanë nga 50 mandate, atër presidenti i shtetit cilës partit do t'ja ofron të së parës për të formuar qeverinë, po e me sigurit do të mbarit nga negociatat që do të zhvillojnë. Ta shfrytëzoj rastin se e kemi profesorin këtu profesor. Më intereson se... Kjo do t'je, pa të stash më duket problemi numër kyç, nëse shkohet në atë se mund dalim 50-50, dhe të kështiptarët po ashtu aty është balansi e njët, 10-10, atër, kjo do të paraqesi problem kushtetues, në ligjor se si do të formuat një qeveria e Macedonisë. Dhe pa më dyshen që se tash i referohemi kjetë kjo mund të da të njali debat të nëzit në ratë parë mi disë eksperte, por edhe dhe të ketë interpretimet të ndryshme edhe nga subjektet politike pa më dyshe, por bitë gjitha është qështje debati ekspertesh të kushtetutës, dhe për duhet të theksuar se kushtetuta nuk parashe situatë të tila, dhe kushtetuta shumë e qarë decidet që thotë se presidenti cakton për mandatarë kandidatin që ka fitu mas shumë të partijës ose koalicionit partijëve që ka fitu mas shumë të mandati. Gjë që në rastin konkret kjo situatë është 50-50 edhe tu do apet debati më i matë edhe polemikat se qka do ndodhi. Falë që po ndërhy, që do të kemi shumë interpretime të ndryshme. Në kushtetut së parashijet, ka një praktik e cila në disa vende është përdorë, në rastit të këtila, para se të meret mandati, a i cili kryon shumicën me partner tjerë. Shumicë parlamentaret, kuptohet të nënshkruar nga lideret e partijëve politike, dhe a i mandatari cili dorëzon shumicë, në me thamë bi 61, ke kryetari në fakt të meret dhe edhe mandatin, kjo është praktik në rastet e këtila, po në këtë rast nuk ma mërmendja se do shkohet me këtë përshka këllë të pozicionimit kryetarit shtetit. Aj do tjetë është dalë më të madhë. Shumë rethana në pyqe se qëar hapi dhe marri presidenti, se është hapi ti kushtetues që aj do të ndërmarri, dhe këtu do të shkohet atër si pas praktika, si pas parimeve, në qëset se thuet e qëndrici, në që se diçka nuk është reguluar me regull, atër ka parime, ka praktika e funksionimi, gjithë që duhet qivën gjitha rëthanat se ku quen, ku është frima, se duhet qivët edhe frima, ka qonë një progres demokratik, televizijet, proceseve, qeverisës e një vendit, shumë elemente vinë në shprejdo, me thënë nëse diçka nuk është e qarësuar qartë me norma, duhet merën varasysh rëthanat qira, kuptuat që japin kahje pozitive, orientim pozitiv zhjithës e situatës, me qëllim që ta zhjithim situatën, një që të shkaktur kriza tjera. Edhe pse në aspektin politik, më falë që e kështu, në aspektin politik, në është ta do t'ishte mirë edhe t'i jepet mandati Nikola Gruevskit, të shetit një 20 ditë sa, shumë bukë, ta bërë shumicën, me këtë do t'a kuptoj rëndësin
e faktorit shqiptar në konstituim të qeverisë ose bërje të qeverisë dhe pastaj do të filloj në radhët e veta, pra të hapet debat në partinë e ti, se e bëm mirë apo nuk e bëm mirë që dolëm me deklarime ofenduese ndaj shqiptarve, ndaj perëndimorëve, kështu. Dhe edhe unë jam për këtë, zotisme, pikrisht, që japim mundësinë që mos i lojmë asnjë hapësirë nesër për bojkotim ose ndonjë veprim obstrukcion, që të prishin zgjedhjet, të prishin konstituimin e parlamentit, këtë dalje në rrugë. Po, do të thotë që ambëdhën gjitha shtegjet ku mënyrë demokratike, me vot, do ta kuptoj se shqiptarët janë faktor. Se qasja atin dhe shqiptarëve ishte gabuar me pikrisht. Profesor, gjykata administrative ka mbetë që ta bëjmë publike edhe vendimin për një ankesë të vëmëro DPMNE-s dhe një për LSD-MN, të cila deri nesër në mesditë, sipas afatit kor, duhet të ta publikoj. Po më intereson kjo çështje se vendimi i gjykatës administrative, a është obligative për Komisionin Shtetëror Zgjedhor? Dhe kush e merë vendimin përfundimtar se a do të ketë rivotim me 25 dhjetor, më konkretisht në teatë? Po, pikërisht këto është edhe problemi, dhe me thamë, basë përvojës që ne kemi pasur dhe komunikuar, po ashtu edhe pëtë bëjmë faktin e analizave dhe të lëndëve që ka vendosë gjykata administrative, mbi 92% gjitha institucionet tjera i ka refuzuar. Dhe me thamë, nuk i kanë marë si vendim marë, dhe këto është problemi. Bas gjitha ulumtimeve që kemi bërë është në pikpje që funksioni i gjykatës administrative për gjitha lëndët para prake, por nuk është temë sonte për ta debatut njëten, me gjitha të gjykatë administrative vetëm konstaton në bas të ligjës se ku ka shkelje ligjore. Dhe në bas të atire udhëzimeve, pra në vendimin e caktuar, Komisioni Qendror Zgjedhor është i detyruar të respektoj ato udhëzime dhe të ndërhi në riparimin e ligjit ose eventualisht shkeljet që janë bë me dashje, pa dashje, dhe në këtë rast duhet kjetë edhe fajsi, nuk është problemin se cilët kanë qenë shkaqet. Ju paramendoni atë personin që do të insiston të që dëshmoj se është votuar në vend të saj dikush tjetër, ajo po keqë përdoret dhe po interpretohet se ka qene qëllimshme apo jo. Me gjitha të, varësisht do të në varet përsëri nga Komisioni Qendror Zgjedhor se si do t'i marë këtë vendim dhe në bast ati vendimi në cilat udhëzime dhe të udhëzoj situatë. Dhe pjesa tjetër dhe lidhim këto, përse përket edhe paraforsve që përmend se 50-50. Është një fakt, duke e ditur qëndrimin e partive politike maqedonase, ato shkojnë me çdo kusht ose fitore ose mos ekzistoj maqedoni. Jo rastisht të tensionet që janë shumë të lartë. Dhe unë nuk besoj që do kenë sensin e tolerancës që tjepet mandatin njërës apo tjetës parti. Por në ndrejtësi e themi, a gjoja me vështirë është për të zgjedhur kur të dy palët kanë të drejtë. Asë njëre drejta nuk u takon të dy palëve, po i takon njërës parë. Dhe kjo do të rritë akoma më shumë tensionën, akoma më shumë konfliktin, dhe akoma më tepër do të bëjë vëmëron që të nëzisë edhe urreqin më të marë, parasirë sa e thotë unë kam qenë fitusë. Është publiku dhe këtu është edhe përmendimin tim, është edhe gabimi Komisionit Qendror Zgjedhor i cila krijoi një huti, po ashtu i patë edhe shtetet ndërkombëtare që nuk dinin si të konfirmonin cila parti ka fitu dhe ishtë një dyshim i cila nuk ishte i prerë, pra si se Komisioni Zgjedhor pa disa lëshime të karakterit të jo dhe ndimarës në kohën dhe në momentin e dur dhe bëri që më vonë të kjetë dyshime sa që edhe arritën edhe protestuësit ati. Duke e ditë situatën dhe krizën politike që ndodhi di vitit dhe fundit në Maqedoni, ajo duhet të ishte më fleksibel. Po ashtu edhe e patë edhe rastin që djantarët e Komisionit Qendror të Përkatësisë Shqiptare nuk e treguan atë besnikrinë e tyre ndaj votuesve shqiptarë që edhe ato depozita që i kanë emër të shqiptarëve. Po ashtu edhe pjesën e ditë që duhet të ndërlidhi, pa marë parasysh roli dhe funksionin e partive politike maqedonase, është me rëndësi që trupi votues shqiptar të ketë një qartësi. Ne tash ishim një, kemi një bashkim demokratik për integrim të lënduar, edhe pse ne kemi tash numrin matematikor të gjithë të sakt përse përket veprimeve më të tjeshme, mirë po nuk ka një strategji se si do të veprohet më të tje. Ja tash po të analizojmë në basë ankimimeve që ne kemi arritur bëjmë përmendimin e votuesve ose qytetarëve shqiptarë,
shumica dërmuese, mbi 72%, nuk janë interesuar që partitë politike shqiptare të marrin pjesë me qeverisjen me VMRO DPMN. Në rregull, sa që ju kuptoa mirë, po në çdo vend thuhet se vendimi i gjykatës administrative nuk komentohet, nuk mund të refuzohet. Jo, nuk. E prandaj, jo nuk komentohet. Vendimet e gjykatës kushtetohen se janë të tilla. Edhe vendimet e ditës së sotme ja profesorin e kemi këtu, po mund të sqarohet. Shihni tash, vendimi i gjykatës administrative e obligon patjetër KQZ-n si organ administrativ, si organ administrativ patjetër të përsërisë zgjedhjet në vend votimin e kontestuar në të ardhmen atje. Pa tjetër, dhe ky vendim na çon neve gjithsesi në zgjedhje. Qetër çështja se VMRO-ja që ka deklaruar paraprakisht, a do i bojkotojë ose jo, por institucionet pa tjetër duhet të organizojnë zgjedhje. KQZ-ja është obligueshme pa tjetër të respektoj vendimin e gjykatës. Po zgjedhje shpall për votim nëse ndikon në rezultat. Po. Por nani? Shpall rivotim në atë vend votim, nëse ndikon në rezultat. Pikërisht, pikërisht. Dhe këtu KQZ-ja do të ketë votimin e caktuar, po. Në vend votimin e caktuar, po delse rezultati mund të ndryshohet në numrin e mandateve. Edhe KQZ-ja e ka ditë këtë, edhe ankuesi që ka bërë padi në gjykatën administrative, pikërisht duke ditë këtë se ndikon edhe është marrë iniciativa të shkojnë rastit të gjykata administrative. Unë nuk e kam pas vendimin saktësisht është, se nuk është publik që të kemi ndonë, është fakt mirë, po ja, për shembull, që se di vendvotime, sa janë në të arsë për moment? Ati ka afer... Bëtë fjallë për vendvotimi 21, që ka 714 votuar. 720 votuar, se po sa janë. E ta është varet nga ki numëra, do të luaj rol që të mund ndryshe mandatet apo jo. Këtë da vlerësoj komisionit qendrorë zidhorë. Nuk e vlerëson administ, nuk e vlerëson gjykatë. Gjykata i ka thënë vetëm se duhet prishë. Po, qartë. Mirë po, nëse është... Këtu lidhet ajo që e thatë ju. Po, ka autonomi, vendim marë se Komisioni Qendrorë Zgjedhore. A do ketë, as do ketë për rivotim. Ato do të vlerësojnë. Mirë po, duke ditur pozitën, veçëndrimin e tyre, ato do të vendosin. Profi, kështu, mos humbim shumë koha, sepse, sa shumë e qartë situata. Gjykata administrative për sërisënje, ka vendosë se në numrin, në vendvotimin e caktuar, në të ardhë, ka për regullësi. Dhe pa tjetër, KQZ-ja si organ implementus i zgjedhjeve që zbaton zgjedhjet, e ka për detyrim të përsëris pa regullësi të që gjithmonë, ku pa regullësi dikojnë në rezultatin përfundimtar. Në rastin konkret, dikojnë në rezultatin përfundimtar. Në e shkëmanën juridike, në në praktike. Profi, rastin e shumë... Në me tëmtu është edhe në një vendimare si komisioni... Më kryojmë konfuzion, edhe në kam për opinion për qytetarët, jo rastisht ka shku rastin gjykatën, sepse a i dikon drejt për drejt, dhe ndryshon në mandatet. Marë në përgjithësi, me apo pa dëshirën e tyre, cilë është vlerësimi juaj se KQZ-ja dhe në rastin më të fundit gjykata administrative janë institucionet politizuara, dëshirojmë të politizojmë, apo dhe vendimi tyre me siguri se do të diskutohet në opinion? Kushtë? Urdoni. Po, unë mendoj se nuk po ndalet, po vazhdon pra VMRO-ja Nikola Gruevskit që të ketë nën kontrol edhe institucionet të posa formuara ose të formuara edhe me marveshjen e përgjinës. Ja, kemi shembul konkret Komisionin Shtetëror Zgjedhor ose KSZ, ku u formua ose u konstitua me pëlqimin e 4 liderve të partive politike. Dhe tash, me presionin që e ushtronte, pa ditur se si do jenë vendimet, dhe me thamë, VMRO dhe PMN-ja me udhëheqësit e vetë, sepse atje nuk doli një masë, themi, e organizuar në përmjet rrjeteve sociale, atje dolen funksionar të lartë të VMRO dhe PMN-es dhe mbajtën fjalimet të zjarta, duke bërë presion, në fund doli edhe ai pari, që e këna që i kretë. Në me thënë, doli edhe me paracitje antiperendimore, akuzoj ambasador, dhe kretë kjo është një presion ose tentim për të kapur edhe institucion të rritë cilin tentimi me ose obstruksionit që ju bën prokurori speciali. Dhe shikosht me e keqja, dhe me thënë, qëfar regjimi ose qëfar tentimi. Pri për para paralajmëroj
gjykatësit në gjykatën administrative se çfarë vendimi duhet marrë. Në fakt, mos t'i përfillin ankesat e kështu me radhë. Forme profesion, e presion. Kjo është presion par excellence, do me thanë, që... Unë mendoj, fato, se dita e zjedhjeve, rezultati që doli a ditë në zjedhje, reflektojnë në shumë aspekta në këtë vend. Në qka reflektojnë? Bitë gjitha reflektojnë në vrasjen e frikës, në njërzit që punojnë institucione, në të merën që kam pasa, në ushtrimin e lirë profesionit të tyre, tashmë si kur u shliruan, nga të zjedhjet, u vra frika, dhe filloj si kur demokracisti të këthe e shpirtja, fryma në këtë vend. Pra ndaj, kjo vdikoj besoj edhe në gjukatën administrative, aqë më tepër, kur në këtë gjukatë, ne kemi disa raste një vdikum, janë të dyshuar për 5 gjukatës, po akuzohen, nga prokuroria speciale, për paregullësit e më hershme, dhe tashmë i ka kapluar frika, se nuk bënd t'jen penki politikës, se vetën drejtësia është zidhja vetëme, zbatimi i ligjit, zbatimi i drejtësis, sundimi i së drejtës, janë e vetëme gjithë që mund t'ashmëtuj. Se cilin individ, institucionet dhe shtetin këdhen. Pra ndaj, po nduket se kjo është momenti i fundit, i kthesës, i ndryshimit që reflekton gjithandej, si të qytetarët, por dhe të institucionet, dhe të gjithën të punësuarit në këtë institucion. Profesor, Macedonia pas zgjedhore, as për sa afërmi nuk filloj të gjithë krizën e thellë politike. A mund të nëjep një vlerësim se nga po hecë Macedonia, nga do të shkoj pas 11 vjetore? Po të them drejten, ne kemi bëdhe një ulumtim shkencar, dhe me thonë, përse përket rolit dhe funksionit të shtetit në Republikën e Macedonisë, dhe krije këput për gjitha institucionet ndarës, një ndër ato që është institucioni veçantë është edhe roli i gjykatës, dhe me thonë vetëm 9% përse përket roli të gjyqësorit në përgjithësi në Republikën e Maqedonisë është funksionale, dhe me thonë mbi pjesa 86%, dhe me thonë as pak nuk janë të kënaqur me rolin dhe funksionin e gjyqësorit. Nga momenti që qytetarët apo shtetasit nuk janë të kënaqur nga gjyqësori, ajo nuk kupton që kemi një demokraci të vdekur dhe kemi shkeljen themelore të të drejtave të njeriu. Pra kjo është segmenti parë. Po ashtu segmenti dytë, që pse u kriju një situatë e këtil, është edhe një fatkeqësi që gjithmonë faktori shqiptar, që nga pavarësia e deri në ditët e sotme, nuk arriti që të frenoj një herë për gjithmonë faktorin Maqedonas që gjitha shfirjet, gjitha ofendimet, zhargonin që e ka përdorur, dhe me thonë, në shekullin 21, kërkohet gaz në komora dhe të kërkohet stop për digjusi dhe çështjet e tjera, dhe pikërisht ne si faktor shqiptar, flasë për gjithë në përgjithësi, mbam një përgjithësi që nuk kemi bërë asnjë nga reagimet e mundshme, për arsye se në ndrejtësi themi që se nuk reagohet ndaj një padrejtësie në kohën dhe në momentin e duhur, atëherë ne japim dikujt të drejtë ta ushtrojë një të drejtë të tillë. Dhe prandaj kjo vetëm më tepër që e ka rrit tensionin. Dhe tani më Maqedonis, fatkeqësisht, unë nuk e kuptoj edhe faktorin ndërkombëtar, po të krahasojmë me shtetet e fqinjësore, që kanë bërë ndërhyrje drejt për së drejta në udhëzime se si të funksionoj dhe të mbrohet demokracia. Në Maqedoni, faktorin ndërkombëtar ka qenë shumë i lehtë, thëmë në qëndrimarja, po në ndërhyrje, edhe nëse shqyqojmë prizmën negative, dhe të shofim se ajo toleranca e tepër, që ju bë faktorit Maqedonas në Maqedoni, i arë i kthej, në një situatë të këtil, kur dhjetë se kush ndimoj pavarësin e Maqedonis, dhe po ashtu pavarësia e Maqedonis u bënë në dëmdën e të kuris të shqiptarve edhe nga leatë të shqiptarve. Ne gjithmonë respektojmë faktorin ndërkombëtar, por besoni që në kontinuitet nuk kanë qenë të drejtë ndaj faktorit politik shqiptar, flas dhe komunitetin shqiptar në përgjithësi. Dhe pjesa e dytë, pse Maqedonia është ardhur ose po anon në vetë mbilje, dhe pikërish kjo i konvenon gjithve, por ma pak që i konvenon shqiptarëve. Në kontinuitet, shqiptarët kanë dashur të mbrojnë të shtetë dhe kanë sakrifikuar gjithë shka për të dhënë në funksion, por si që duke tani më edhe shqiptarët duhet mendojnë ndryshe nga jo që kanë menduar dheri tashmë. Pra ndaj dhe fillimisht është, shqiptarët duhet kryon një strategji të veçantë dhe të shfrytëzohet qëndrimi shqiptarëve. Ne më nuk kemi nevoj që të lusim ta të bëjmë në një Maqedoni funksionale, demokratike dhe këshu me radhë. Jo, është dopsia e jona që ka adhur
ti krijon një komoditet mbrenda Maqedonisë, cilët kështu, po ashtu dhe faktori ndërkombëtar nuk ka vepruar në mënyrë energjike ndaj talljes së kjo, thjesht ishte një tallje me edhe me faktorin ndërkombëtar edhe me ndjenjat e Bistrikrisë ose qytetarëve shqiptar në Kosovë. Rezultati i ngushtë i dy partive maqedonase, VMRO-DPMNE dhe LSDM, dhe nga ana tjetër shpërndarja e votës shqiptare në katër subjekte politike shqiptare nuk mundsoi krijimin e ndonjë komoditeti për formimin e shumicës parlamentare vizavi e problemit të qeverisë së ardhshme. Pak do të miremi me numra, se faktikisht cilat parti politike që siguruan mandatet të deputetëve mund të formojnë shumicën parlamentare vizavi qeverisë së ardhshme. Po këtu, nëse hipotetikisht ose pritet që rezultati të jetë 50-50, shlagu i krejt kësaj prapë është faktori shqiptar, edhe pse kemi humbë mjaft deputetë, më thonë, nga 29 në 20, që unë them se është... Ajo është që për të analizua. Për të analizua dhe është me fajin tonë. Tani duhet faktori shqiptar të reagoj në bazë të vlerësimeve të cilat vinë edhe nga faktori ndërkombëtar, po edhe nga përcaktimi i qytetarëve, ose vullneti me shumicë shqiptarëve për ndryshime. Dhe me thanë, kjo që ekziston, ose që kaluam pra shumë vite me këtë regjim që i kemi dhënë këtë kualifikim të drejt, duhet të ndryshoj. Unë nuk duhet të më keq kuptoni, po e marë si simbolik se si reagojnë shqiptarët situatat të ndryshme. Simbolikën po e marë Arashinën. Pa keq kuptime. Për shembull, qytetarët e Araçinës, ju kujtohet shumë mirë, ju edhe si gazetar, 89-ën, kur represioni u rrit edhe në prishjet mureve, edhe ndalimi i paraleleve me mësim në gjuhën shqipe, kështu me radhë, reagoj, dhe erdhi momenti që bashkë me arkivolin dhe të vdekurin, u protestu në sistem komunist para parlamentit. Që do thot kjo? Në me thanë, kur rritet represioni, shqiptari reagon. Dhe reagoj. Në 2001, prandaj e marë si momente historike, ndodhi ajo që ndodhi, Haraçina ishte ndër vendet më të granatuara, më të bombarduara. Në me thanë, ishte u zbras krejtaj arsenal që u morë me helikoptere, me krejt nga Ukraina në Araçi. Mirë po, dha rezultatin e vetë, aty edhe ndërprej lufta dhe ndodhi marveshja. Dhe, po përfolet prap Araçina, po tash në një kontekst tjetër. Që votoj për LSDM? Araçina votoj për LSDM. Dhe tash kjo është për analizë, ata që meren me ulumtime, ja profesori bashkimit tjeret, ndodhi që këta votuan prap për LSDM. Dhe shto të pyetje, mos me ndoni se këtu ka pas në një ndikim dhe një lutje e madhe i është bërë shqiptarëve atje të votojnë. Ata të revoltuar, pra, ndaj subjekteve shqiptare, ose subjektin qeveri, në këtë rast, dhe në dhënjën e shpresës për të ndryshu, dhe jam shumë i bindur se kam bisedu me që i kam bashkëqytetarë me ata, ata e kanë menduar kështu. Duhet me gjdo kusht të bije regjimi Nikola Gruevskit. Për të ra regjimi Nikola Gruevskit, duhet të ndimohet në këtë rast Zoran Zaevi. Apo, për të rëzu një regjim. Dhe kur rëzohet regjimi, atër është ma letë dhe për subjektet shqiptare që të bashkë qeverisin në një situatë kur ka drejtësi, sepse kur ka drejtësi, aty të gjitha punët pastaj e marin atë ecjen normale. Për shemë, nëse ka drejtësi, nuk është më problemet tutje edhe Monstra dhe Sopoti, edhe Kumanova. Dhe shtrohet pyetja tash, pse Zoran Zaevi? Unë i kam ato vlerësimet e mija për cilat nuk do të se du të pajtonë edhe bashkëbiseduësit edhe të tjerë, por
Në qofë se kemi situatë të këtilë, kur dikush ne po e shohim se bashkëqeverisje pa parti Maqedonase nuk ka, që edhe Anas Jeltas pa parti Shqiptare nuk ka. Në qofë se ka ndodhë një reformim i LSDM-s, atëherë edhe ke Shqiptarët pra ka, ja, dhe forcat të reja politike, edhe reformat të cilat po tentohen të ndodhin edhe në BDI, si parti politike cila ka marrë pjesë pra në pushtet e tani. Dhe kure kemi krejt këtë parasysh, se ndoshta pak elaborova më shumë, po vim në përfundim se sensi qytetarit ka reagu pra në moment të duhur, ashtu si ndoshta edhe ka pas nevoj në këtë rrë. Unë po e mbaroj me këtë fjalin. Po të kishte qenë Branko Cervenkovski, kryetari LSDM-s, në këtë moment, dhe të kishte dalë në zgjedhje, kishte kërku, Bilajeve s'do ta kishte kërku, votën e shqiptarve nuk do ta kishte. Prandaj, do një rezervat tona ne i krijojmë se edhe kam dëgjuar edhe nga analistë. Do të smet, nuk dija me qëllim më ikë, po në rregull kjo. Sa i përket sovrani e dha të drejtën tash partitë politike vendosin. Më intereson cila do të ishte më koalicion i logjikshëm sipas juve. Format shumica parlamentare, po, në këtë përbërje. Se nuk ndryshon shumë VMRO do të ketë 51 apo do të më 49 apo do të jem 55-10. Partitë shqiptare të gjitha bashk me LSDM-n e Zaevit, me përkrajin e faktorit ndërkombëtar që jam shumë i bindur se e kanë, sepse që po e them shumë publikisht, kam pas edhe unë disa takime me disa diplomatë këto ditë, dhe aqë ma kap edhe veshje dhe syri edhe mendja për të kuptuar se si aludojnë ata, qka thonë ata, qka mendojnë ato, shkuarja e subjekteve shqiptare në Tiranë, i disë reshtave kuptohet dhe prej ati që farfri me vjen dhe këtu mendoj se faktori shqiptar për të gjitha partit parlamentare janë duke menduar du të bashkojnë potencialin e tyre deputetet e krej të kryojnë një qeverie qire do ketë që pas gjitha gjatër sa vesa do bëjnë me këtë 70. 69 apo maksimum 70. Veç pak të një ndërhirë. 70 deputet nuk është pak. Për të... Unë kam një mendim tjetër, se është temë shumë ndryshme kjo. Po, këto gjithë me supozime. Jo me supozime, sepse ne themi në aspektin e induksionit, deduksionit, dhe kryot inercion. Dhe faktikisht u vepru me inercion. Është fakt se, po të ndikohet që është ja analitike dhe me thane veprimeve në përgjësi se si shqiptarët bijen në Gratska, historikisht është shumë e madhe. Unë bëj vetëm një komparacion mes shqiptarëve në Malzi, si unë ndodhi fatkeqësia, po ashtu dhe shifni në 2004 në Republikën e Kosovës, kur qytetarët shqiptarë ishin jashtëzakonisht të mlefosur. Dhe atë mlefin dhe revoltën e nxorën në djegjen e kishave. Që ajo djegje pastaj rezultoi me eksterritorialitet. Pra gjitha kishat që kishin elementet shqiptare, u dogje dhe humbi komplet elementi fetar shqiptar në ato kishat. Pjesa e dytë, po ashtu, nuk pajtohem që ne shqiptare gjithmonë të shkojmë fëlen e dikujt, ne duhet të sqarojmë me politikën autoktonë. Ne në Maqedoni akoma nuk e dim, flasë për taboret shqiptare, basë analizat e që e në bëdë dritash, nuk e dim kush ka qenë pozit, kush ka qenë opozit. Nëse nuk krijohet sistemi funksional dhe nuk vjet në jetë demokracia, sepse atëherë kalohet, nëse shkojmë krejt shqiptarët në funksion të shërbimit, të forcojmë njërën parti politike, apo tjetërën, ne këtu gabohemi plotësisht, ne duhet krijojmë një qendrim autokton, i cili do të ketë jetësimin e politikës dhe zgjidhjeve që janë në interesin e kësaj strategjie, por gjithmonë duke ruajtur pozitën dhe opozitën shqiptarë. Duhet mësojme njerë që sistemin demokratik e përbëjnë pozita dhe opozita. Numrat nuk e lejojnë. Jo, janë numrat, matematika është shumë e sakt. Njëra parti ka 10 deputet, qetra i ka 3, qetra i ka 5, dhe është shumë, pëse duhet bashkohen to.
nuk u bashkohen para zgjedhjeve, nuk mund bashkohen partitë, partitë politike asnjëherë nuk mund bashkohen pas. Atë pa të rastin të japin reflekset e bashkimit. Po ndoshta nuk e dhanë gjë atij. Është njëra mirë është mbetet opozitë. Jo, unë jam pajtom, jo. E shohim ne mbas analizave se kujt i drejtohemi ne tash si opozitë, nëse do të shkojnë bashkë. Besoj mbas përvojave demokratike të vendeve perëndimore. Dhe kjo ka krijuar hutitën e mospasjes shqiptare me njërat mbetet në opozitë. Mospasja e opozitës dhe opozitës shqiptare na çon edhe te LSDM-ja. Tu është problemi. Nga këto parti shqiptare njërat mbetet në opozitë mendoni. Po, patjetër. Ato ashtu edhe dhe janë deklaruar për shemb. Çfarë është tash provcila, se kalkulimet si do të bëhen kalkulimet. Po dihet kush i ka numrat edhe dhe shkruajnë qeverinë, ne kemi parimin. Çështja kush do të shkruajë me cilin do ta bëjë. Ai që i ka numrat dhe që i ka votat, ai duhet të shkruajë. Një parti si ka numrat. Po dhe e ka 10, kaç mjofto. Jo, është nuk kjo debat. Jo, kush do të shkruajë qeverinë? Politike shqiptare, krahasim me parti më vonë. Mos kalohet 60 që nuk kalohet me një parti. Po nuk kalohet në shtrenjën e parlamentit. Po. Po mirë. Profit, çështja poli... konkrete, konkrete kush do të bëjë qeverinë nesër? Këto janë partitë, këto janë numrat, këto janë vetë. Po ju, si mendoni se do bëhet? Po me 50 ja opsioni i parë që se elaborojmë. Me opsion po 50. Nëse themi 50, 50. Dhe duke i ditur qendrimet e LSDM-s dhe VMR-s të dihet të dalin në rrugë. Edhe njëra dhe tjetra, se thash ne kur kemi të dy palët kanë drejt çon konflikt. Dhe pikërisht zgjidhja më e mirë që un personalisht nuk pojtohem për zgjedhje, po tash nëse eventualisht do të hiqet VMRO-s ashtu quajtur një deputet, kena qenë drejt për së drejtën e zgjedhjes. Se është e drejta e barabartë, e të dy palëve. Dhe tash varësisht po të kemi tolerancë dhe bashkëpunim, atëherë mund krijohen numrat dhe cilat do të bëjmë më shumë numrat që do të ketë me koalicionimet, atëherë po mundet. A më duke di qëndrimet e këtyre dy partive politike Maqedonas, ato nuk do ta bëjnë gjatë. Provia do të kishte qenë këtë situata ndryshe nëse nuk do të bëhte përçarja e tiste siç na ndodhi me 11 dhjetor e votës shqiptare. Tash fatosun duhet në këtë rast për të përcaktuar dy momente. Një që duhet analizuar, do të çojmë për faktorët të analizojmë pse ne kemi rramje të numrit të partive, po, të deputetëve të dy subjekteve politike që kemi pasur sot. Kjo është një moment pa tjetër që duhet të analizohet, se çka pëndodhë me ne shqiptarët, vetëm të ne pëndodhë, jo të kampi Macedon. Ne kryojnë parti dhe nuk në zjasin që shkumë dhe shkatrojnë kërësisht. Edhe për fat të keqë, po duket se njëra patria është drejt shkrirjes totale të sajë, po edhe tjetra ka marrë kahje të poshëzë. Dhe me thonë, këtë të analizohim si shqiptarë, ne a kemi kapacitetet të ndërtojmë parti politike dhe ti drejtojmë për një vizion, për një afat më të gjatë, sepse partia nuk është një ndërmarrje private, partia nuk është një kompani, partia e bëjmë për popullin, për shtetin dhe duhet të kemi një vizion me vite, me qindra vite për para, jo me 10 vite të falimentojnë. Dhe ne i shkrim partit. Prandaj duhet të analizojnë një sër faktorës që na çojnë edhe në shkatrimin e partive politike. Edhe pa ndyshe, unë duhet të ndalesha pak të, se cilat janë ato faktorët që pse ne i vim në këtë situatë me partit tonat politike, ku do të them se në rastin konkret, për të dyja, se unë do të them faktori analizusën, i pari është ajo se qëfar qasje kam pasta në raport me çështjen shqiptare, në Maqedoni, sepse në fund të fundit është popullja që vendos, ne jemi përfaqësues të popullit dhe sa kemi qenë në gjendje subjektet tona politike, BDI, në radh parë, sepse ajo ka pas legitimitetin, ajo ka pas barën e përgjegjësisë më të madhe, sa ka qenë në gjendje të çojë përpara, të artikuloj të drejtat kërkesat e shqiptarëve në këtë, po bashkë me këtë edhe PDSH-ja, sa ka luajt rolin e vet opozitar, a ka qenë vërtet opozit konstruktive, apo nuk e ka luajt rolin e cila është takuar ta luaj, kjo të me thonë, këto faktor duhet të analizohen pse, ta një faktor tjetër, të me thonë, marveshja orit, qka pëndodhin me marveshja në orit, a u realizun tërsi, cila paj përgjëtsia, e BDI-së rasin, por edhe PDSH-së, si opozit, në realizimin e marrëveshjes orit. Shqipni, edhe kjo është një faktor tjetër determinant, që e kemi sot këtë situatë, ta një fenomen tjetër që unë po them si, që ka danë si përfaqe, pa tjetër që duhet, pse po them, duhet të nëzirim në si përfaqe, duhet të nëzirim pra në si përfaqe faktorët. Pse? Sepse këto partit e reja që vjen të kenë mësim, sepse demokracia thot, vetëm nga pësimi mund të mësosh, ha? Kështu që ne pësojmë dhe risot të mësojmë nesër mësë përsërisim gabimet. Pra ndaj kjo letjet një mesaj, një porosi për partit e reja që mësë i përsërisim gabimet, sepse regula thot të përmisoj është të mësosh nga gabimet. Ne për fatket shqiptarët
po duket se nuk arrim të përmirësohemi. Një faktor tjetër, vetëm pak se desha të analizoj disa faktor kryesorën që kanë qua në ramjen e partive politike, një faktor tjetër është autokracia që e kam pasë, demokratizimi në brendshëm i partive politike. Pse ka qua në lindjen e partive të reja? Sepse në vetë partit që e kemi pasë, ka pasë fraksione, lindja e fraksioneve. E tash regula demokracisë thotë, qka duhet, si duhet cilemi me fraksionet? Këto vinë fraksionet politike mbrenda partisë, vinë si rezultati jo demokratizimit të mbrendshëm, si rezultati autokracisë, të partisë mbrenda. Kjo vjen si rezultat i personifikimit të partisë me liderin. Gjithë qka bartet e lideri, gjithë qka e kontrolon njërë centraliste, njërë autokrate. Ma dje qësh edhe më keqë, ne kemi pasë rrasën për dhej, vetë organet e partisë, kryesia e qendrore e partisë, këtë kompetencat i bartin të lideri. Po si mundet, kur mund të jetë njëri i menqëm i vetëm, apo të gjithë së bashku? Janë të regullat demokracisë të cilat pa tjetër dhe të vinë në funksion. Pra edhe kjo ka quar në lindjen e fraksioneve. Demokracia thot, po, do kemi mendim dyshëm, mund kemi grupe, fraksione, brenda, dryshe, por të respektohet mendimi e tyre. Hajtë të shëmë, qka mendojnë ato? Ti afrosh ato, me të mirën që ta konsolidosh partijin, mos ta qesh në shpërbërjen e partijis. Edhe faktor tjetër, gjendja ekonomike katastrofale. Ne e dim se për 10 vjetë këtu, 500.000 qytetarë kam raktis këtë dhenë. Kjo ka rezultua në shumë faktor që e thoni, shumë faktor që e prandaj me emision nuk mund t'i përmbledhin të gjithë. Dhe shumë faktor të tjera. Si pas me ishte shumë gabimi madhe dy partive shqiptare që morën pjesë në bisedimet e përzhinës, që nuk pranuan ta një mirësisë gjedhore. Lojalitet edhe desha të temë. Me listët hapura, sigurisht edhe ju e kishin dërmën të. Shumë faktor janë shprejën që duhet analizuar. Po ta kishim pas një mirësisë gjedhore ta një, një mirësisë gjedhore, edhe pse u paraqitën partijë të reja, në kuadrët e një mirësisë gjedhore ne prapë do kishim 29-30 deputetë. Një faktor tjetër, lojaliteti i theksu i partnerit dhe partnerit kryesor. Ose partnerit kryesor. Ne, për pjesmarin tonë, ne garantojnë qytetarët tonë. Prandaj, ne kemi mandat të caktuar. Desha vetëm të aplëcoj edhe këtu. Dhe pa tjetër të bërë partneritet. Formula e dëmtit, neve në dëmtonë shumë. Pse? Kjo një anë tjetër, pikërisht. Në gjasht njësi zgjedhore, vetëm një parti shqiptare mund tjetë e para e cila mund të rest të votat i mledhe. Si që ka ndodhë në gjash që Bashkimi Demokratik për Integrim, si parti e parë, reston ose ato votat të djegura i mledhe aty nuk humbin. Në gjashë nuk humbin. Mirë, po në të gjitha njësit zgjedhore tjera, pes njësit zgjedhore tjera, votat, vullneti i lirë për saktimi i shqiptarit, vota e shqiptarit ka shku në partin u dhese. Vëmëro dhe po mëneja, po e them një shembu. Për shembu, Besa kishte 16.200 e sa vota në dysh, në njësit gjëdore dy. Mori një deputet. Kjo do thotë se 7.000 votat e Besës, Levizjes Besa, kanë shku në vëmëro dhe po në një mandat, e ka marrë vëmëruar. Dhe është amorale, të ke fundit, dhe është një ndjesi shumë e keqe, kur shqiptari voton partijë vetë. Zotë Ismet, se mos ndalemi vetëm në i faktor. Kjo ne edhe do penjohë disa herë. Njësa faktore kërë vanë e vojë për të dirit. Se sistemi zjedhor është një nga faktore që ne... Një nga faktore që ne ka dëmëtu. Pa shpresor, ja? Por një nga faktore që ne në penjohë disa herë kemi kërku që këj vend kërë një si zjedhor. Këj pajtojni se këj që është në dëmëtoni. Tu dishti të shumë një qka edhe profesori në gjitha situata jemi shqesuar, se nuk ka shqiptar që pajtojtë ta kemi një situatë këtil, kur dhe si situata ndryshon. Por e para, është shumë rëndësi që nuk në ndodhe i tekne, që u kërkua, pa u bërë registrimi populatës, pra në ndryshe i themi argumenti. Do të ndalimi, jo, kjo është shumë rëndësi. E para, dhe dita dëshirë një në këtimi bëhë dhe një studim këtu, të që përmendit profesori se vetë kryetari është ai që vendos, pra nuk i trajton degët kandidatët, po ashtu që ndi fenomeni, do t'jetë mirë që pajtojmë që t'jetë njësi zjedore, dhe dita që kërkojnë votusit, ata kërkojnë që të votojnë kandidatin nga zona e tire, të di nëse unë dalë në zonën time, ajtë dhe vëtë listat e hapurat jenë,
dhe të dë propozohet, se këtu tash ka irritu votuesit poshtë dhe Barça. Për shembull, ai Dibrës Dirn në Kumanov, ki Kumanov del Gjashja, peshet me thënë ka një qërjetim. Dhe asë njerë pasandej deputeti, pse o zgjedhet, që ajtë komunikoj me votuesit, edhe atë të forcohet edhe partia, edhe pozita e kërkesave. Pra këto janë di elemente që në basë studimeve që i kemi hasur, dhe po ashtu që me jepet e drejtja, besoj që ti bëjmë edhe një analist tjetër, ne kemi pas këtu vokabularin, ne kemi analizu gjitha partijit politike, edhe është kriju një opinion vetëm në aspektin e veprimeve negative dhe orientuar nga një parti politike. Unë nuk e kam për cilën parti politike është fakt. Normal, sa i që në opozit, që është në opozit, në bandë dhe përgjithsi. Mirë po, po të analizojmë, tash cilat janë defektet e mos arritjes të drejtave dhe lirive themelore të shqiptareve, dalë me një nga një. Pra e para, në vend e kiqe, ne nuk kemi dërzuar individ, të cilet i kanë karakteristikat e tila, sepse humbi gara e aftësive. Pra ato që janë të aftë, të vinë në shprehje. Asnjë kriter nuk ka për zgjedhjen e ministrave. Asnjë kriter nuk ka për zgjedhjen e deputetëve. Mbas cilët matës këta njerëz i kanë këto merita. Dhe dita, po ashtu, po të ishim ne në përgjithësi në këtë rast, u përmend qarkullojnë dhe ndryshim pas. Ashtu u përmend dhe më thon cilët janë pasojat edhe shumë me drejt patët. Po një pasoj tjetër që na ka prur deri në këtë situatë, duhet ta them këtë. Duke filluar nga pavarësia e Maqedonisë, pse për BDI është irritimi më i madh se pritjet ishin më të mëdha. Pritjet ishin më të mëdha dhe besimi ishte më i madh. Mirë, po në këtë rast unë mendoj që gjithë faktori politik shqiptar në këtë mandat nuk duhet të kërkojnë ministrë. Se ne mashtrohemi me tre ministra, edhe me tre drejtori dhe nën drejtori. Me ministrat nuk komunikon qytetar. Por kësaj radhe ne ministrit, jo përbërjen e institucioneve në përgjithësi. Për shembull, nëse ka ministri, 9 ministri ose 19 ministri Republika e Maqedonisë, ne të njëjtat do t'i ndajmë gjithë për gjithë. Jo shërbimin administrativ, ne jemi fut drejt tek administrat, por jo dhe nga përbërja e projekteve. Ju e dini gjitha projektet që krijon. Ja për shembull, unë kam dëgjuar në disa momente se si ja për ish presidenti Gligorov, ai tha valo amanet që gjithmonë pollogun ta varfëron. To nuk janë projekte të thjeshta. Do jenë projekte afatgjata që i kryojnë këto aparatura dhe ne faktikisht i ndihmojmë këtë situatë. Ja, unë për vetën time nuk e di për cilën strukturë punoj. E dini ju po ju? Ne vetëm mendojmë, po nuk është besoj që nuk është reale të ndërsejmë atë kritikën pa e mbështetur në argumente dhe në prova. Unë të regoj tash sakt. Për, ja, i kemi këto për shembull, për problemet e komunikimit. I kemi noterët, i kemi përmbaruesit, një nga problemet më esenciale. Politika shqiptare duhet zbres tek qytetari, atje ku e merr votën. E kemi përmbaruesit. E kemi përmbaruesit, një. Përmbaruesit dhe gjitha këto institucione të tjera, nëse o borxhi prej 50 euro, në përmbarim arrin 1000 euro. Kemi një piramidë kriminale që drejt për drejt e zhbën ekonominë e qytetarit. Dhe kjo është një padrejti shumë e madhe. Unë më vjen mirë. Jo. Unë më vjen mirë që ne flasim drejt këtij gjëra. Këtë duhet ta bëjnë partitë politike, se gjithmonë thonë ne do ta bëjmë, ne do ta bëjmë. Nuk po e kontestojmë këtë që. Ai janë të arritur unë personalisht kur studioj këtu në Shkup. Në autobus nuk mund të flas gjuhë shqipe. Kjo është shumë e rëndësishme. Ose dëgjoj mes Shkupit. Dhe këto të rana e di se po bën gabime. Edi pse është problemi kësu, nëse do të mbështetemi në argumente, prova dhe fakte, do të respektojmë tjetrin, po dhe ne kur ta marrim punën, të respektojmë edhe punën tjetër. Kjo është shumë e rëndësishme që duhet bëhet publik. Mund vjen shumë mirë që ne edhe është koha e fundit që ne të fillojmë të flasim edhe për leshimet, edhe për kritika, se vetëm ashtu do të mund të ecim para dhe asnjësi me falje apo me mbyllje të syve. I kthemi aktualitetit. Pa marrë parasysh të gjitha këto lëshimeve dhe gjitha fjalëve që u than, për momentin partitë politike shqiptare po vlerësojnë si faktor kryq për krimin e qeverisë tashme dhe kjo duhet të shfrytëzohet. Më fal, zotëri Smeti tha i futi të gjitha me një blok që të jenë në qeveri. Profesor Bashkimi nuk ishte që të gjitha partitë të jenë. Mirë po. Ta lutem profesorin Bashkim të tregoj saktë se opinioni do ndi me cilat aktër politik do të bëhet. Cilat subjekte do të qeveria profesor. Unë për vetë kemi shumë numër. Dakor, unë kam që. Cili është mendimi juaj? Dëgjoj profesor, ne jemi pedagog dhe nuk mund të flasim pa argumente dhe prova. Kemi partitë politike të cilat kanë fituar mandatet.
ata duhet të analizojnë, duhet të mendojnë sipas mandateve. Si të veprojnë në bazë të mandateve. Ne detyrimisht duhet të mbrojmë opozitën. Se po ta mbrojmë një opozitë shqiptare të fuqishme, mbas 4 viteve kjo të jetë që të shkojnë votat tek kjo opozita, jo të shkojnë te pjesa tjetër, pse na neve na shpërbë trungu votues. Para mendoni sikur këto vota të ishin krejt të partit politike shqiptare, ne të mishin 20 deputet. Po, ne nuk me 20 kemi... deputet, ne dhe diktonim. Jo, po vota... Pozit përcaktojmë se cilat partit do bëjnë qeveri. Jo, nuk mund të them ata. As të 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 në rakuzet, pas ande se futem e punë e partive politike. Aty është problem. Da, interesi, jo, tani e kanë test. Se ato e në parlamentare, tani të gjithë. Testin e fundit e ka BDI, është faqë qëndrimi do të mba. Do të koalicionim me vëmëron apo jo. Gjithë votusit, gjithë votusit, bitë 82% nuk janë që të koalicionim me vëmëron. Kjo është qëndrimi i votuesve, që ne kemi anketu. Me thonë është shumë rëndësi kjo. Po ashtu, edhe partia më e vogël që përmendin ose dita që vjen me radhë, unë kam mendimin që Besa duhet të rinë në opozitë. Të vazhdojmë të tjetë. E tash eventualisht do tjetë vendimarse e zotit Selës, ai si çfarë qëndrimi, po ai çfarë qëndrimi do të mbajë dhe do të marrë karakter të tij. Me thonë, në asnjë mënyrë nuk mund, nuk pajtohem që të ketë... të gjithë marrin pjesë. Nuk kam qëndrim të saktë se si duhet të veprohet. Por është më rëndësishme se vetë. Po platformave çka ju bëjmë bë? Jo platformave, të cila platformë? Platformës nacionale. Unë përpara se të japim fjalën edhe profesorit, pas së prapë do të. Provi bashkim, përpara se të hyjmë në koalicionimet e mundshme midis partive politike, ne kemi një situatë të re sot, cilin nesër mund barazojnë mandatet 50-50. Dhe hapi parë, a do kemi, a do krijojmë, shkojmë qeveri, a çka do ndodhe? A do shkojmë, mund të ketë një opsion, shkojmë zgjedhje përsëritën, përditshme më qeni, mund të ketë një opsion, shkojmë në qeveri të koalicionit, po që se shkojmë në zgjedhje përditshme, nuk besoj që i konvenon VMRO-s, as dhe BDI-s dhe mos flasim PDSH-s, mund të i konvenoj subjekteve të reja dhe LSDM-s, në rrëveçan, po nuk besoj të pranuen subjekte tjera. VMRO janë radhë parë, mund të shkojmë koalicion në qeveri të koalicionit zgjeruar, që janë tri opsione, mendoj, të hapura. Nëse nuk shkohet në këtë variant, atëherë mund presidenti, shihni të caktojë mandatar cilin, si thënë, kushtetuta në orë përcakton. Mund të jetë një variant që a japi mundësinë VMRO-s të krijoj vetëm që pastaj, nëse dështon në formimin e qeverisë, së paku mos thuhet nesër se të krijoj probleme që mos dalim me protesta, të krijoj krizë në krimin e qeverisë, funksionimin e parlamentit, qapim shancën, urna e kishe shancën, nuk arritë të bësh. Dhe regula thot tani të shkojmë në rastin e partijës dytë, të LSDM-s. Dhe këtu është tash hapje, dërëm në raport me shqiptarë. Nëse jepet VMRO-s, më njerët dhe kjesë levizje deputetve të kjetë. Cilë është mendimi ju në tash tek shqiptarët të subjektet, qka do të bëjnë nesër, si pas nesh, mendoj se në këto zjedhe shqiptarët, partit politike, ashtu me votën e përqarë, që ishte një gabim që disa ere kemi përsërit në opinion. Shqiptarët këtë ratë duhet të mbështesin opozitën. E kemi qarë, profesor. Dhe me thonë, shqiptarët duhet të mbështesin Zoran Zaevin, që të kryojë qeverinë. Bitë gjitha, qka e prioritare? Prioritare që edhe nga faktore ndërkombëtare me të madhe, kërkohet dhe mbështetet, të kryojmë një qeveri stabile. Njërë në ratë parë për vendin, o të kryojmë një qeveri stabile, të stabilizojmë vendin ka kriza politike, tani është çështja se kush do të jetë në qeveri. Tani është interesi kush mund të cenohet në hyrje në qeveri dhe kush mund të ndëmtohet, pa kush mund të përfitohet. Tanë çështje kalkulime të interesave të profit. Tanë kalkulime të interesave të partive politike. Kjo si shpajton, për do të shtojë edhe diçka. Unë dua të them se me të drejtën vetëm BDI-ja nuk ekzon legitimitetin. Unë dua të jem pak edhe më shumic e qytetarët shqiptarë me shumic kanë qenë pro apo partive me mandate 10 vjet. Kështu që pak tjetër pikpjeçi mandat. Por numrat matematikor flasin sakt kush opozit dhe kush opozit. Profesor, të lutem sa ta kryj. Por, shihni, qytetarët realisht shumica e qytetarëve në këtë vend, qoftë te Maqedon, qoftë te shqiptarët kanë votuar partitë opozitare. Kjo është realiteti. Qeveria duhet të përfaqësojë legitimitetin e shumicës, që është te opozita. Por numrat për fat të keq nuk po lidhen që ato veta krijojnë qeverinë. Kështu pa ndyshje, BDI-ja duhet të kyçet në formimin e qeverisë. Po me cilën? Me të gjitha partitë, unë mendoj nuk është mirë. Pse? Të krijojmë partitë shqiptare, po që se ne krijojmë një homogjenizim edhe të popullit Maqedon. Bijnë dash me demokracinë, bijnë dash me konceptin, partitë do të kemi në pushtet, do të kemi parti opozitari që ta kontrolloj atë.
Dhe me që kemi këtë situatë të ti, tash cila më ka gjansat më të mëdha të hyjnë në koalicionin me BDI-n që të formojnë qeverinë e Zajevit, unë me të them më të gjansat reale mund të kishte BDI me aliancëm, se ajo ka 3 deputet. Dërsa Besën e shoh si një pretendent kryesor, si një debatus kryesor i hyrjes në politikë, dhe gjansat e saj janë më të mëdha që nesër të fitoj primatin të politet shqiptarët në këtë vend. Pra ndaj do të presa, do të presa, shpresoj se Besa mund të të rriqet, por me kush, profesor, mund të të rriqet Besa, por me kush që të mbështesi qeverin, të mbështesi stabilitetin e qeverisë, që ajo tjetë ma fat gjatë. Këtë rol konstruktiv të kejë, të në këtë drejtim. Qëka shumë e rëndësishme, dhe një? Edhe njëherë, pra, na jepet shansa që shqiptarët jenë faktorë në formim të qeverisë në këtë rast edhe në bashkë qeverisë. Unë mendoj se në këtë moment, shqiptarët duhet të marin anën dhe të bëjnë atë që definitivisht jepet një grusht politik forcave ekstreme në radhët e vëmërot dhe pëmanes, që janë anti-shqiptare, anti-perendimore dhe që kanë fut elementin rusë. Këto janë tri çështje të cilë, për të cilat shqiptarët duhet të tregojnë forcën politike tani. Dhe me thënë grushtin politik, edhe këtu nuk ka fshehje të dorës, po kjo duhet thuhet. Të thuhet sepse pa tjetër duhet të, unë jam i bindur se do të shfryhen gomat e krejt asa histeria anti-shqiptare që po paraqitet dhe vëmërot dhe pëmënen e Nikola Grejevski. Dhe tash, nuk është me rëndësi, mundet prej 4 grupimeve ose 4 partive, njëra nga ato të mbetet edhe në opozitë. Për shembull, bile kishte një paralajmërim se Besa mund të, Lëvizja Besa mund të hyjë në parlament, në fakt ka hyjë në parlament, të përkra, të bëj shumicën si pas nevojës për projekte, ligje të ndryshme, kështu me radhë, dhe të hynë dy parti, tri parti tjera për në qeveri. Mund të ndodhe dhe ajo. Po, këtu të ashe shumë e rëndësi, aj vullnet i shqiptarëve pra, për të ndryshu, du të ndimojmë, se një proces që shkon në interes të shqiptarëve, nëse nuk e ndimojmë ne vetë, thash edhe pak më parë, në qofë se mrenda një kohë të shkurt, me thënë, regulohen punët në drejtësi, në gjyqësi. Neve ne kemi tre momente që janë shumë të rëndësishme. Është Kumanova, është Monstra, është Sopoti. Tash, në qovë se imbahet fjales, hipotetikisht po e thëmë, nesër është kryeministër Zoran Zaev. Ai publikisht e ka thënë se është Kumanova një ngjarje e cila është e inskenuar. Nesër pa tjetër si premier atë inskenim du të zbuloj. Monstrën në bastë të paralajmërimeve e thotë se janë njerës pa fajshëm në burg. Sopoti do mbaroj. Këto e në tri qështje me gjitha te që do të japin kaje një bashkëqeverisje më tutje. Më mendoni për të liru Zoti Zaevi? Aj, nuk i liron, po, në që si jepet mandat. Mandat. Po, së mund të rinë gjithësor. Jo, jo, prokurori speciale duhet të jetë. Dakor, dhe një minutë. Ne do të duhem demokratizimin e vendit. Jo demokratizimin, po. Profesor, është me rëndësi, ne të jemi të përrejmojnë lirisht. Parimin e partijës politikës shqiptarës që ka një deputet më shumë ajo atë ne du të mbrojnë. Profesor, sa po më erdhë një lajmë, do të aledzojmë bashkarisht në këto momente, më erdhë një mesaj vëmëro, po sa ka mbajtur një pres konferencë, dhe cilën ka folur Nikola Todorov, ku, po citoj, ka thënë vëmëro mbetet në qëndrimin e së shtunës për mos marje pjesë në rivotim. Si pas vëmëro dhe për mënejë, gjykata administrative vendos në bastë të skenareve të LSDM-së. Duar me manipulim të najmarin fitoren e merituar të vëmëroës. Vëmëro ka qëndrim të prerë. Nuk do të merë pjesë në rivotim dhe mbetet në qëndrimin e të shtunës. Kjo ishte një nga dyshime që të zotri Smeti që në fillim se mbarës edhe si do të reagon
VMRO për vendim. Nuk merë pjesë në rivotim. Kjo është brengose, kjo është brengose dhe VMRO-ja dhe cili do tjetë subjekt politik duhet t'i luaj konform regullave të demokracisë, përgjigjet të regullave të saj, dhe duhet pa tjetër të dalë. Kjo është institucion. Po, profesor, po pse sillet VMRO dhe po mëneja kështu nuk do shkojmë në shqiptarët t'i bëjmë qeveri ati. Apo? Po, si institucionet duhet të thonë fjallën. Mund të bojkotohet edhe pjesëmarrja në parlament nga ne si pranon zgjedhjet. Ajo nuk i pranon zgjedhjet, ne prandaj them çdo lëvizje sa. Po, deklarata e arshme do jetë nuk do t'i pranoj zgjedhjet. Nuk i pranon zgjedhjet, në momentin që s'pranon zgjedhjet ajo çon rrugë për konflikt dhe kjo neve na shqetëson. Po është edhe një diçka tjetër që për mendimin tim, do të thon VMRO-ja ka zgjedhur rrugën e gabuar për arsye se gjatë kohë administron me shtetin. Edhe do të ishte, ne i themi kështu në aspektin e komunikimit, toleranca dhe bashkëpunimi e ka shpëtuar njerëzimin. Dhe kjo rrugë që zgjedh tash në këtë mënyrë dhe në këto qëndrime ju garantoj që do ta dëmtoj jo vetëm neve, por pikërisht edhe ardhmërinë në përgjithësi. Ju dini tash kohëve të fundit, sidomos edhe te çdo qytetar më është mbjell friga e pasigurisë, e depresionit, plus edhe krizës ekonomike që i posedojnë qytetarët. Po ashtu është e shumë e papërgjeshme që ne tani të flasim për zgjedhje të reja ose zgjedhje të tjera, kur dihet se vetëm një cikël zgjedhor shteti i kushton zyrtarisht prej 8 deri në 15 milion euro. Para mendoni ne çdo vit kemi zgjedhje ku do të na shpije. Prandaj është mirë që këto dy pagë, unë besoj që këtu shumë është me rëndësi. Pa ndërhirjen e faktorit ndërkombëtar, drejt për së drejti, se këto nuk edukon as njëra palë as tjetër. Po pse ne duhet të humbim vazhdimisht? Pra, janë disa probleme me cilët ne nuk shohim, edhe po të ketë zgjedhje tjera, përsëri do të krijohet. Se janë njëtet aktor janë. Dhe realisht këtu besoj që duhet ndërhi faktori ndërkombëtar drejt për së drejti dhe të gjejë një zgjidhje të mundshme. Desha të lidhem pa marr parasysh qendrimet dhe veprimet e partive politike maqedonase, se po i kthehemi bllokut politik shqiptar. A duhet të ketë negociata mes partive politike shqiptare për formimin e qeverisë së re, vis-a-vis këtu do të përmendë dhe takimin e përfolur të Tiranës, takimet me kryeministrin Edi Rama, ishin takime të veçanta, po mos të harojmë gjatë ditës të djeshme dhe të sotme edhe në ambasadën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës ka pas takime të Zoran Zaevit, të kryetarit të BD-s Ali Ahmeti dhe sa që dijun gjatë ditës të sotme edhe kryetari i Lëvizjes Besa Bilal Kasami. Duhet këto negociata të vazhdojmë pa marrë parasysh qëndrimeve që merren nga partitë politike maqedonase? Të them që ne të jemi të gatshëm. Të them drejtë zëvatos për sa i përket rolit dhe pozitës të Shqipërisë, po ashtu edhe të Republikës së Kosovës për situatën dhe përgjithësinë aktuale të shqiptarëve në Republikën e Maqedonisë, po ashtu edhe në Marinezi, ne nuk kemi ndonjë sens të... Profesor, e pata të takime të fundit... Po, dakord, po, është sensi pozitiv i komunikimi dhe detyrimit se si komunikon Shqipëria me shqiptarët jashtë saj. Bëni vetëm një krahasim si komunikon Beogradi me serbët e tyre. Po, deri tash nuk ka arritur një pjekurisë. Po të bashkëpunon të Shqipëria më mirë me qytetarët shqiptarë, ne du të kishim rastin e Kumanovës. Dhe këto janë vetëm më tepër ndërhirje apo sugjerime të cilat mendohet të jetë më e mira e mundshme, por nuk do të thotë që është qendrim edhe partiak. Po vetëm duhet ta kemi parasysh me që situata po merr dimensione të destabilizimit. E, ajo është tjetër, atë është fakt. Nëse këto informacione nuk i kemi, ne nuk falim. Edi Rama është kryeminist i një shteti në NATO. Apo? Po, dakord. Edi Rama është i autorizuar prej zonjës Merkel në samitin e Berlinit si një nga koordinatorët e situatës në rajon. Dhe me që kjo deklarat tani, që do vinë edhe tjera, ta shma po shkon për situata se është të razua dhe faktori ndërkomta. Ajo është kjo është situatë tjetër, dhe me thonë. Këtu ta shë jo rasishtë vejet në aktivitet, ose në rol ofenziv, edhe kryeministri i Shqipërisë, sepse me gjitha te këtu duhet të meren konsultime, informacione, plëtsuse, po edhe mbështetje për një situatë, sepse situatë merë këto... Unë mendoj se... Që të ndimohë Shqipëria, po të ndimohë Shqiptarët është? Profi, nuk është problemi të Shqiptarët, zotisme, nuk është problemi. Ne Shqiptarët, edhe pse jemi në shumë parti të ndara,
Po në rastin konkret, shpresoj se shqiptarët do të koordinohen lehtë për formimin e qeverisë. Problemi atë vëmëroja. Edhe kjo është targeti kryesor se çka do të ndodhë. Kjo është edhe pak shqetësuese. Kjo është shqetësuese. Po sugjerimi është që mos t'i jepet edhe më tutje fuqi. Po, dakord, nëse shiqohet prizmin e krizës përgjithshme ballkanike dhe situatave që po ndryshojnë, institucionet duhet ta bëjnë punën e vet. Duhet të shpallë KQZ, duhet të shpallë përsëritjet votimit. Në ndërkohë duhet të fokusohet faktori ndërkombëtar ta bindin vëmëron të kthehet procesi të zgjedhjeve, sepse rrugë tjetër nuk kemi. Dhe zgjedhjet që janë gjithmonë dalje nga krizat politike. Unë që them drejtë nga takimet e infuzionit të demokracisë janë zgjedhjet. Diplomat, po problemi është që shumë urrëtia që ka shpallë vëmëroja ndërkombëtare. Sugjerimi ka qenë imi që tani tu tjeta mos përdorin edhe tepër gjuhë diplomatike. Se si duket, Nikola Gruevski gjuhën diplomatike po e lexon si donaj. Dhe prandaj, se investimi i BE-s dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, atë që ju paret e thatë edhe ju, në Maqedoni, dhe në qofë se ti ke shprej aspiratën tënde, dhe ti e shantare në BE dhe në NATO, përzirje nëse ndikimin e ambasadorve të këtyre shteteve nuk duhet ta marrësh ti thjesht ashtu pse po përzieni në punë të mbrojtshme. Ti do të dorëzosh atributet shtetërore të cilat do të shkojnë edhe në BE edhe në NATO. Dhe në këtë rast nuk është përzierje ajo. Ke marrë donacione që unë e përmenda diku në një medium tjetër, miliarda donacione të pakthyeshme ka marrë Maqedonia për këtyre shteteve, e ata janë para qytetarëve të tyre. Ndoshta ato para kanë forcuar realisht edhe të parti politike, janë destinuar me gabimisht atë. Po, ajo është rezultat. Po, ajo është e keq që rezultat, domethënë nuk është kuën vendin e dur. Përsëri i them, përgjithësi në Maqedoni dhe për politikën maqedonase të kësaj natyre mban faktorin ndërkombëtar. Shumë tolerancë ka qenë ndaj Republikës Maqedonisë. Kjo është mendimi im personal dhe mbas gjithë analizave, po të vëzhgojmë qendrimin ndaj Shqipërisë, ndaj Kosovës, edhe ndaj Greqisë dhe vendeve të ndryshme. Maqedonia nuk ka qenë i prerë faktori ndërkombëtar. Themi edhe një fjalë se më brengos fakti se tash vëmëroja që me këtë urrëqje që shfaq ndaj ndërkombëtarve, po është keqëm për të marrë për arsye se po vjen një frymëzim i saj prej dikujt. Do të thonë kjo është rreziku më i madh, thonë që. Do të thonë ka një problem. Ai po duket se frymëzohet nga ndonjë çarçe të tjera që po shlet këtë urrëqje ndaj ndërkombëtarëve, ndaj shqiptarëve, dhe gjithë të tjerive, dhe kjo është më brengose. Para se me një studio e përmendi, kush e përmendi atë mediumin, kjo çështje të investimet ruse në Greqi. Po, jo edhe për situatën këtu. Që duhet të shifet se çka do ndodhi në këtë aspekt. Prandaj, gjithë në përgjithësi situatën momentale aktuale në të cilën gjendet Maqedonia dhe me gjithë këto të panjohura pas procesit të zgjedhor, pas 11 dhjetorit, a shpresoni se do të respektohen afatet kohore edhe për konstituimin e parlamentit ose po për krimin e qeverisë së ardhshme, apo do të futemi me vërtet në një situatë edhe më të vështirë dhe të cilën ishim para 11 vjetorit. Po kështu, unë kam një mendim që pak është pak, ndoshta optimizëm është, për faktin se në qo se krijohet një shumicë dhe krijohet një qeveri dhe VMRO dhe PMN-ja nuk i pranon zgjedhjet, a zgjedhjet nuk ka se si të deklarohet për të arsyetu mës me i pranu zgjedhjet, sepse vlerësimet ose OBE-s, ODIR-i dhe ndërkombëtar vërsë se këto zgjedhje kanë qenë të rregullta dhe nuk ka pas shumë parregullsi. Dhe do ta ketë vështirë dhe vendimi për mos me i pranu këto zgjedhje do jetë vendim politik i tyre që nuk mund bazohet në shumë argumente dhe tek e fundit nuk ka leju ose nuk lejon të zhvillohet procedurat që ju më mirë i dini juridiko-administrative, që në gjithë do cikl zgjedhor ka pas edhe ankesa, ka pas edhe vendime, dhe kjo. Dhe këtu du të ambaroj se du të kryot një qeveri, të ke fundit, kam përshtypjen, se vëmërot dhe pëmëneja, nëse kalon në opozit, dhe për një herë pra do filloj ajo derdhja dhe erozionin brenda për mërënda partijës. Kam shpresën se me ndikimet të ndryshme pra dhe përëndimorve edhe të forcave, sepse ajo është partije madhe dhe atje mund të ketë pra me gjitha të strukturat të cilat
nesër do të jenë më të zëshëm për ta ndryshuar edhe kursin, se ajo parti për nga forma demokristiane konservative, ajo është parti e cila duhet të përmbahet partisë gjermane të gjatë, se tek e fundit shkollimi i këtyre antishqiptarëve patkesisht Miloshovskave dhe Vlatko Djorçevave ka ndodhur në institutin Konrad Adenauer. Dhe këta në fakt e kanë dëshpëruar tani edhe të djathtën gjermane në trajnimin e tyre, pra që e kuadrave. Profesor, po shkak të hirë të kohë, shkurtimisht, jeni optimist se Maqedonia mund të ketë në afat kohor të duhur ligjor qeverinë e ardhshme? Shikoni, përsa i përket funksionimit shtetit në përgjithësi dhe emancipimit kolektiv shtetënor, gjitha partitë politike maqedonase nuk kanë treguar ndonjë seriozitet dhe pjekuri. Pse është kjo? Sepse gjithmonë interesat e tyre janë personale dhe partijake. Por unë mendoj që ne shqiptarët nuk kemi pse të frikohemi çfarë do ndodhë me çfarë. Çfarë do le të ndodhë? Ne edhe ashtu që kaç kohë jemi të humbur dhe nuk është shumë e rëndësishme çfarë do të ndodhë. Profesor, tash këto çështje afatet i përcakton qartë kushtetuta dhe ligji për formimin edhe parlamentit dhe qeverisë atos, po mbi gjitha do ndarën nga subjekti politik. Nëse merr qendrim politik, ti bojkotuaj zgjedhjet, edhe atëherë krizat institucionale do të vijë menjëherë, edhe hapen problemet më dha. Me shtetin që duhet të hapet. Kjo është problem politik, nuk është problem juridik. Kjo është qëndrimi se çka do vendosin nesër vëmëroja, cilë është përcaktimi saj, edhe kjo do të varet gjithë shka. Në të kundër të nuk do të kemi asnjë problem, në afatet do të respektohen nga presidenti 10 ditë, tani mandatari ka 20 ditë drejt në kushtetut, formuaj qeverin, gjej partnerët e koalicionit, gjë që në besoj nuk do ketë problem në atë, përderisa do ketë vullnet politik për të shku në krijimin e institucioneve të Mu më mbetet vetëm t'ju faleminderoj që ishe të musafir në panelin e argument, me siguri se si po zhvillohet e situata dhe si po ka momente të reja dhe gjatë ditëve të ardhshme, do tjetë aktuale formimi i shumicës parlamentare vizavi qeverisë së ardhshme. Edhe njerë ju faleminderit. Shkues të nderuar, edhe juve ju faleminderoj për vëmendjen dhe ju lut takimin e radhës të martën e ardhshme me 27 dhjetor me kolegën Merita Gashi. Natën e mirë.